24 vjet më parë, në 10 e vitit 1999, kur Kosova po jeton të ditët e para të liris, shumë bura dhe graqe ndër dekada kontribuan për këtë arritur historike u bën bashkë, si dikur në organizatat patriotike, si dikur në shtrinë qlirimtare të Kosovës dhe themeluan Partin Demokratike të Kosovës. Një parti që mbisu pe bardë të kaluarën heroike, që pandalur punon për të sotmen dhe që me besim shikon nga ardhmja. Ky ishte ideali ati i brezi që, pasi arriti qlirimin, punoi fort për Kosovën e re, me besim në vizionin e qartë të Hashim Thaçit e të Kadri Veselit. Kosova u shpall shteti pavarur, u ngritën institucionet shtetërore, mbi 100 shtete njohën pavarësinë tonë, u ndërtuan rrugë, autostrada, shkolla e spitale të reja, u ngritën paga dhe pensionet, ndërsa u ulën taksat dhe tatime. Kjo historie jashtëzakonshme e suksesit na bën shumë krenar, por dhe na rikujton aftësinë e PDK-s për ta rizbuluar vetveten në çdo situatë dhe para çdo sfide, sepse ne qëndrojmë mbi themele të forta të krenarisë kombëtare. Falënderues për të djeshmën dhe të gatshëm për përgjegjësitë së nesërmes, sot ju uroj të gjithë juve që kontribuat në këtë rrugëtim të përbashkët, gëzuar ditëlindjen e Partisë Demokratike të Kosovës.